Përshëndetje, kjo është ora matematikës për nxënësit e vitit 2 të gjimnazit. Sot do të punojmë vetit e funksioneve reale. Pra, së pari do të përkujtohemi definicionit të funksionit. Le të jenë dhënë dy bashkësi që janë jo të zbrasta. Pra të përkujtohemi definicionit të cilin e keni mësuar vitin e kaluar. Pra, funksioni është rregulli apo ligji f i cili se cilit element ka bashkësia A, ja bashkangjet një dhe vetëm një element të bashkësisë B. Pra shihni to, kemi dy bashkësi, bashkësin A dhe B. Bashkësia A quhet domeni, kurse bashkësia B është kodomeni. Elementet e bashkësisë A, pra x-at, janë argumenti ose ndryshorja pavarur, ndërsa elementet e bashkësisë B ose y-i f për x-it janë ndryshorja e mvarur, pra ndryshorja e cila mvaret nga x-i ose është pasqyra e vet x-it. Pasqyrimin e kemi shënuar me f, pra si që shihni to kemi f, kur A-ja pasqyron në bashkësinë B, kurse grafikisht, ju e dini, nëse i paraqitni të gjitha argumentet dhe pasqyrat, do të fitoni një bashkësi të numrave, të cilat pra formojnë grafikun. Pra, bashkësia çifteve të renditura, x, f për x-it, ku x-i takon domenit. Special, nëse B-ja është nër bashkësi e numrave real, atëherë bëhet fjalë për funksionin real. Tani, ju kujtohet në vitin e parë, keni mësuar funksionin linear dhe i keni shqyrtuar disa veti. Tani, vetit që do t'ja shqyrtojmë një funksioni janë zona e definimit të funksionit apo zona për kufizimit, vetia e dytë, zerot e funksionit dhe shenja funksionit, pastaj do t'ja shqyrtojmë çiftësin, pra është çift apo tek funksioni, monotonia, një vetit të cilin e keni shqyrtuar edhe vjet, pra bëhet fjalë a është funksioni rritës apo zbritës, vlerat ekstreme, minimumi dhe maksimumi i funksionit, pastaj konveksiteti i funksionit, do të shqyrtojmë është funksioni konveks apo konkav, si dhe asimptotet e funksionit. Fillojmë me vetin e parë, pra zona e definimit të funksionit. Ju kujtohet edhe vjet, çka është zona e definimit të funksionit? Zona e definimit është bashkësia nga e cila mund të merren vlerat e argumentit x dhe për të cilat funksioni ka kuptim, pra është i definuar. Zonën e definimit e shënojmë me d prej f. Për zonën e definimit do të punojmë disa shembuj dhe do t'i shqyrtojmë varësisht nga lloji i funksionit se si e shikojmë zonën e definimit të funksionit. Pika e dytë ose vetia e dytë që ja shqyrtojmë janë zeroja funksionit si dhe shenja e funksionit. Çka është zeroja i funksionit? Zeroja e funksionit janë vlerat e argumentit x për të cilat funksioni e merr vlerën 0, pra f për x-i e barabartë me 0. Grafikisht, zerot e funksionit janë ato pika në të cilat grafiku e pret boshtin x. Pra, si që shihni në këtë shembullin, kemi disa prerje me boshtin x që do të thotë që grafiku ka më tepër zero të funksionit. Kurse nëse na intereson prerja me boshtin y, atëherë këtë do ta fitojmë nëse marrim x-in 0. Sa i përket shenjës së funksionit, ju e dini që shenja mund të jetë pozitive ose negative. Shenja është pozitive atëherë ku vlerat e funksionit f për x-it janë më të mëdha se 0, kurse është negative për f për x-it më të vogël se 0. Ta shohim një këtë funksion që e kemi të paraqitur këto dhe do t'ja shqyrtojmë shenjën. Pra, shikoni, prej minus pa kufi deri te pika parë, shenja është pozitive. Prej pikës së dytë deri ke pika tjetër, shenja është negative, pra grafiku gjendet nën boshtin x. Vazhdojmë gjatë në intervalin tjetër. Këtu kemi pra shenjën pozitive, me qenë se jemi përmbi boshtin x, shenjën negative dhe prej pikës këto deri në plus pa kufi grafiku ka shenjë pozitive. Me qenë se kemi shqyrtuar këto veti, ne do të punojmë disa shembuj sa i përkasin zonës së definimit. Me qenë se i kemi përmendur disa veti të funksioneve, tani do të shqyrtojmë zonën e definimit për disa shembuj të funksioneve. Atëherë, shembulli i parë që do të punojmë është të caktohet zona e definimit për funksionet e dhëna. Shembulli, këtu kemi funksionin linear, 2x minus 1, pastaj do të shohim zonën e definimit të një funksionit në formë të rrënjës, po ashtu do të punojmë zonën e definimit të një thyse dhe zonën e definimit të një funksionit të kombinuar, në të cilën kemi edhe thyse, minus 4 herë, edhe funksionin në formë rrënjës. Atëherë,
Për shembullin e parë, për funksionin linear, ju kujtohet I keni punuar edhe vjetë, sa I përket vlerave të argumentit x, ju e dini që ato mund të jenë cila do vlerë nga bashkësia e numrave real. Pra thjesht, zona e definimit të cili do funksion linear është komplet bashkësia e numrave real. Ose thjesht mund të themi x I mund të marrë vlerat nga minus pa kufi deri në plus pa kufi. Kaq për funksionin linear, me qenë se e keni punuar detajisht edhe vjetë. Tani, shembulli I dytë është funksioni në formë të rënjës. Në pyetje është rënja katrore dhe ju e dini që rënja nuk mund të marrë vlera negative, pra rënja katrore. Atëherë, vlera brenda rënjës duhet të jetë më madhe, eventualisht e barabartë me 0, pra mund të jetë 0. Prej këtu kemi që x është më madhe e barabartë se 2. Pra vlerat e argumentit x, të cilat ne guxojmë të marrim, janë x-at më të mëdha ose barabartë me 2. Dhe këtë e shënojmë, pra zona e definimit është intervali I cili fillon nga dyshi, duke marrë dhe dyshin, deri në plus pa kufi. Tani vazhdojmë me shembullin e tretë. Ju e dini se thysa nuk ka kuptim në qoftë se emëruesi I saj është 0. Pra, cili është kushti për zonën e definimit për një funksioni të thys? Pra që emëruesi I saj, atëherë x katron minus 3x, duhet të jetë ndryshme nga 0. Këtu kemi një ekuacion kvadratik, por jo të plot. Prandaj dim ta zgjedhim, sepse këtu mund të nxjerrim x-in faktor të përbashkët dhe kemi nga monomi I parë x mbetën, kurse këtu kemi 3. Edhe këtë ekuacion e keni punuar në vitin e parë, pra prodhimi I dy faktorëve është 0 apo I ndryshëm nga 0, në qoftë se njëri ose tjetri janë të ndryshëm. Pra, shqyrtojmë veçanti x-in I ndryshëm dhe x minus 3 I ndryshëm nga 0. Gjejtësisht, kemi që x-i është I ndryshëm nga 3-shi. Pra, çka shohim? Në këtë rast, x-i jonë mund të marrë të gjitha vlerat reale, por diferencë nuk guxon të marrë 0-n dhe nuk guxon të marrë 3-shin. Si mund ta shënojmë këtë në formë të intervaleve? Pra, nëse e hekim 0-n dhe nëse e hekim 3-shin, mund të themi se zona e definimit është intervali nga minus pa kufi deri te 0-ja. Atëherë, union, vazhdojmë, nga 0-ja deri te 3-shi, nuk e marrim 3-shi, kalom, dhe union nga 3-shi deri në plus pa kufi. Pra, kjo është zona e definimit të funksioneve në formë të thysës. Tani, në rastin D, do të shohim pra një funksion të kombinuar. Dhe në shembullin e katërt, kemi funksionin I cili është I kombinuar. Pra kemi funksionin thys dhe funksionin rënj. Atëherë, në këtë rast do të shqyrtojmë zonën në veçanti për thysën, pra që thame që emëruesi duhet të jetë I ndryshëm nga 0, dhe kushti për funksionin rënj është që shprehja brenda rënjës duhet të jetë më madhe apo barabartë me 0. Pra, nga kë kushti I parë kemi që x-i nuk guxon të jetë 1. Kurse nga kushti I dytë, zgjedhim jo barazimin, shumëzon me minus 1, e dini vetin që ndryshon shenja, dhe thot që x-i duhet të jetë më I vogël ose I barabartë se 3. Pra, ta shohim në boshtin numerik vlerat e cilat guxon të marrë funksioni jon. Nuk guxon të jetë 1-shi, këtë duhet ta hekim, kurse vlerat e funksionit duhet të jenë më të vogla se 3. Atëherë, si do ta shënojmë zonën e definimit? Zona e definimit për funksionin ton është nga minus pa kufi deri te 1-shi, këtu e ndërprejmë, sepse nuk guxojmë të marrim 1-shin, kurse vazhdon nga 1-shi deri te 3-shi. 3-shin, me qenë se kemi shenjën barazi, e vum edhe 3-shin. Atëherë, kaq për ditën e sotme, në orën e ardhshme do të vazhdojmë edhe vetit të tjera të funksionit. Miru pafshim.